Përshëndetje nga kuzhina Niri, sot kam vendosur me përgatit për një drekë të shpejt edhe shumë të shishme, edhe një ide që desha të ndoj me juve, kur të përgatit një pra për në rastit lindje, raste festive. Pra, është një salat shumë shishme edhe përgatitet shpejt, ju në vëjtet po ashtu edhe brum i blem. Pra, blet ata i këtu në Gjermani, unë e blej gjithmonë të këtu është qitë. Krejt që kana në vëjtet njën, 500 gram me brum të gachen hozër. Mandej, 4-5 lukë të gjelës majonez, 3 vez, 200 gram me salom të qurës ose të pulës, 3 copa me djath që është but, 3 thelbi hudhër, kopër ose dil i fresk, 3-4 fije, i pastrojna me ujë i grina, pa krip edhe biberi zi, në fund i lyna për mi pra brumin me të kushte vez, bismila fillojna me përgaditjenë. E morim një in të thell, e morim një gryse, ku edhe i gryna vezët e zira. Tri vez i zina, pra, i gryna në gryse. Furën e lëshuina më nëzi, temperatur 180 grad, që ta kemi hazër. I kemi gry 3 vez, e marrim djathin e but, ose djath të bardh nëse s'keni i kështo, pashto e gryna në gryse. E kemi gry djathin, shtojna thelbet e hudrës, e shtojna majonezin, salamën e qurës, kopër ose dil, Gjermani, pak krip, pak biber të zi, edhe i përzina të gjithë këta përbers së boshku. E lojna umësh. Tashti, vazhdojna me brumin, e hapim këtë pitën e brumit që është hasër, Blätterteig, në gjermanisht. Edhe me thik e prejna. E morim të shtepsin, ku kime qitë edhe letër për pike. I rënditim të shti edhe copat e brumit në tepsi. Furën e kime lëshu pra në temperatur 180 grad, që tjetë e nëzit. Pjekën pra rrëth 12 minuta, vetë që i lyna për mi me të kushtë të vesë. Kur s'keni ide që ka me përgatit për drekë, shpejt e shpejt, sa me një barkun, një me keni me një shishëm, e t'ja vlem ta provoni, ose dark, nuk ka lidhe, si drekë, si dark. Po ashtu edhe për raste ditëlindjeve festive. I kemi rendit në tepsi,
Tash e morëm një të kuq të vezë, e përzina, edhe i lyna të gjitha copat e brumbi që i kemi prej për mi, veç me të kuq të vezë të. Ose unëtuar një notën, shumica rinis unëtuar notën, ka 2 ose 3 janis aja uria, shpejt e shpejt edhe ju knaqë. Tash e fusim pra edhe tepsin në furën e nxehur, pra në temperaturë 180 gradë. E kemi hek tepsin prej furës, i kemi lonë pra këto copat e brumit me u pjek temperaturë 180 gradë për 12 minuta, tash t'i lojna me uftof pak. Basi që në ftof pak, jo krejt ftofta, ngrohta, e morëm një thik edhe i prejna këto pjesë e brumit në dy ondë. E morëm tash këtë mbushjen edhe i mbushim në mes që e kemi përgatit edhe krejt në fund ja qitni nga një olivën. I renditim në një pjatë edhe kështu me rodhë i mbushim të gjitha duke i prej pra në dy ondë. Bohën shumë të shishme, ja vlen të provoni. Edhe kështu duke në fund, ja vlen të provoni pra, sikur se për qef, se unë qëta shikon përgatit, sikur për juve që keni rast festiv pra, ditë lindje, ose keni tëftuar, ja vlen të provoni, bohen shumë të shishme. Faleminderit për kërkuan që ma bëni, komente të bukura e deri në recetën e radhës, nga kuzhina Neri, ju them, miru pofshim!